të nderuar vëllezër dhe motra, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Pra kaloi muaji i shejtë Ramazanit, muaji i mëshirës, muaji i agjërimit, muaji i Kuranit. Lusim Allahun xhelaluhu, krijuesin e gjithësisë, të na pranoj agjërimin, namazin dhe të gjitha lutjet dhe punët e mira që kemi bërë gjatë muajit të shenjtë Ramazanit. Ja sot pra erdhi edhe muaji, shkaloi muaji i Ramazanit dhe erdhi dita e Fitr Bajramit. Të nderuar shikues pra dhe mot, të nderuar vëllezër dhe motra, ashtu siç ishit të paralajmëruar se sot këtu në stadiumin e Tornosit po bëhet falja e Fitr Bajramit. Dhe pra tashmë kanë ardhur edhe xhamatlinjët dhe janë gati për të filluar programi kushtuar festës së Fitr Bajramit. Radio televizioni Spektri ashtu siç kishte qenë në shërbim të qytetarëve gjatë 10 muajit të Ramazanit, ashtu edhe që ditës së sot me të qenë në shërbimin tuaj në transmitim direkt të këtij programi madhështor kushtuar festës së Fitr Bajramit. Normalisht se këto janë duke u bërë në bashkëpunim me dy produksione nga Tornosi, Studio Production dhe Evolution Production nga Tornosi, si dhe Lugina Press. Pra të gjitha këto po i bën radio televizioni Spektri në bashkëpunim me të gjitha këto produksione. Ndërkohë ne në emër të televizioni Spektri ju urojmë festën madhështore Fitr Bajramin dhe në vazhdim ju lëmë në përsjellje të programit të sotëm dhe ju dëshirojmë shikim të këndshëm kudo që ndodheni. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. Bismillahirrahmanirrahim. Mirë se keni ardhur. Kështu vetëm se një ulëzim, penin ku e keni? Tepejt, themrën e ndoni. Jo gishtet, po themrën e ndoni tepejt. Që të renditën safët ma mirë. Edhe i lusht lidert politik në dalin për para e kanë të rezervu në vendin këtu. I lutem dilin për para. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi la
أكبر فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة ربنا ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا في الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Falenderojmë hafizin e ndëruar nga Turqia, Mehmet Ezkikymec, për recitimin e Kuranit. Vlezër të dashur, ju përshëndesim me përshëndetjen e paqes dhe banorve të xhenetit. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, shpëtimi dhe begatit e Zotit qofshin mbi ju. Si zakonisht, festat e Bajramit na shoqërojnë në për xhamia, ku fillojmë këtë festë të madhe me adhurim dhe falemnderim ndaj të madhit Zot, por jo të bashkuar në një vend si kur sot. Tër kjo u arrit duke falemnderuar të rinjët të cilët morën këtë iniciativë. I falemnderojmë dhe imamët që e mbështetën dhe dhanë përkrahjen e tyre. Kjo është hera e parë e një bashkimi të tillë në fshatin tonë, por edhe në Luginë, andaj edhe njëherë falemnderojmë gjithë se cilin që ka përkrahur këtë iniciativë dhe gjithë ata që janë munduar të vinë deri këtu dhe të në bashkangjiten. Me fat ju qoftë festa Fitr Bajramit, e Zoti na bashkoft edhe në xhennet e ti ashtu si që na bashkoj sot në këtë vend. Në vazhdim ju prezentoj programin, ligjerat fetare nga Hoxh Vesim Avdiu, Ilahi të kënduar nga Fatmir Fejzullahu, Bekim Avdiu dhe Dominat Ramadani. Ligjerat fetare nga Hoxh Nexhmedin Saqifi. Namazi Bajramit do të falet nga Hoxh Sevder Bajrami. Ligjerata qendrore e Bajramit dhe hutbeja e Bajramit do të mbahet nga Hoxh Suleiman Fejzullahu. Shpresojmë se do të kalojmë çaste të bukura së bashku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Ve lillahi ilham.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun, krijuesin e botrave. Salavatet, përshëndetje, selamet u adërgojmë të dashën të Allahut Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe të gjithë ata të cilët ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi. Nuk ka zot hyni tjetër që e meriton adhurimin pas një Allahu. Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi. Atij i takon falënderimi. Shfrytëzoj rastin që ju jap selam gjithë këtij tubimit që për herë të parë shohmi duke u tubuar për një herë të bashkuar për të falë dhe të festuar një fest madhështore, ai është Fitr Bejrami. E dim se është një vepër e re sot për neve. Mirë po, për Islamin nuk është e re një gjë e tillë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij, duke qëndruar në xhami, edhe ka qenë nevoja që të ndihmohet Islami, ka qenë fjala me parë, me pasuri, me ndihmë humanitare, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që njerëzit duan që humanitetin ta kenë më tepër, duan që ta ndihmojnë Islamin, duan që ta ndihmojnë shoqërinë islame, duan që të ndihmojnë të varfit, të bdopt, me pasuri e kështu me radhë, derisa një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga këndi i fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kuptoi se çka po lipi dërguari i Allahut. Edhe u çu prej xhamis pa fol hiç. Edhe shkoj në shtëpinë e tij, mori aq sa ia morte mendja për ta ndihmuar Islamin dhe ta ndihmuar shoqërinë islame, edhe vendosi para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pasurinë. Kur e pa njerëzit tjerë u çun, njëri mas tjetrit, njëri mas tjetrit, derisa u grumbullu një pasuri e madhe para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ta ndihmuar Islamin, që ishte atko kur ka qenë i dobët Islami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kush e ngjall një vepër e cila është e mirë, do të ketë shpërblime deri në ditën e gjykimit sa e të ekzistojë ajo vepër e mirë." Edhe tash kjo vepër që po ngjallët e mirë, që nuk është praktikuar tek ne në histori, nuk po e dim na në historinë të cilën e dim na, nuk është praktikuar një vepër e tillë mirë, po ta kuptojmë se kjo vepër e faljes së Bajramit me një ambient të hapur është prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka praktikuar një gjë të tillë. Edhe atëherë, nëse i vjen e re xhamatit që kjo vepër qenë ka diçka e re ose na po qesmi diçka të re, jo, na vetëm se e kem gjallë një vepër të mirë të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lavdëruar. Edhe e lutim Allahun subhanahu wa taala që kjo vepër e mirë të vazhdon, edhe derisa të vazhdojë që t'i marin shpërblimet të gjitha ata të cilët falen shpërblimet për veti, po organizatorët kjo rini që e ka marrë këtë organizim, inshallah shpërblimin sa të gjithë të cilët do të falin Bajram, ndoshta edhe mas që të shkojnë kjo gjenerat, edhe mas vdekjes tyre. E dim se kena ardhë me festu një fest madhështore, e kjo është festa Fitr Bajramit. Festa Fitr Bajramit thirët festa e pastrimit. El Fitr i bje mu pastru njeriu në aspektin shpirtëror. Ki muaj i Ramazanit ishte 30 dit muaj që për çdo dit besimtarët e kanë kujtu Allahun. Gjatë ditës 17 orë e kanë kujtu Allahun se jënë duke e ndalë vetën prej ushimit edhe pijes, prej gjërave të cilët i kanë halal. Jeshtë muajt Ramazanit, muajnë Ramazanit me këtë vepër madhështore si është agjerimi, ata e kanë kujtu Allahun në çdo moment. E Allahu subhanahu wa taala ibadetet e tij që i ka bëu që të bëhen për Allahun,
i ka bo vetëm e vetëm që të kujtohet Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala e përmend në haxh. Për shka ka bo Allahu subhanahu wa taala haxhin? Për shka ka bo që duhet me dal në Arafat? Pse ka bo që duhet shkuhet edhe të gjuhet gurt në Mine? Qëndrohet në Muzdalife, të bëhet tavafi rreth Qabës. Litukabbirullah, vetëm e vetëm që ta madhroni Allahun. E me madhrimin Allahut bëhet përmendja Allahu subhanahu wa taala. E dim se në këtë muaj të Ramazanit kena qenë humanista ma te për sesa që kena qenë jashtë muaj të Ramazanit. E dim që në këtë muaj të Ramazanit jena marë me ibadet ma shumë sesa që jena marë në muaj tjerë. E dim që në këtë muaj të Ramazanit zemra tona ju na vru ma shumë sesa në muaj tjerë për arsije se na veti kina hapë se Allahu na ka thirë për me hapë zemra tona. Edhe për këtë shka ka Allahu e ka për Ramazanit që tjetë një loj marketingi. Allahu e ka bua Ramazanin lirim, që njerëzit lirojnë edhe të qelin zemrat e tyre, njerëzit që të lirojnë edhe të lirojnë durët e tyre edhe t'japin edhe t'bonë humanista, njerëzit lirojnë edhe të këmbejnë dëshirat me Allahu subhanahu wa taala, të lipin Allahu subhanahu wa taala gjërat të cilët Allahu subhanahu wa taala ua jep prej të mirave të kësaj botës edhe të mirave tjera. Atëherë, pse po e thonë një marketing këtë muajin e Ramazanit, Allahu e ka bua. E ka bo se gjdo firme cila hapët për herë të parë, fillimisht i liron çmimet. Pse i liron çmimet? Që ti përfiton mushterit. Momentin që i përfiton mushterit, aja fillon me i stabilizu çmimet sikur si firma tjera. Për çka bën këtë vetëm e vetëm që ti afëron njerëzit edhe mushterit? Edhe Allahu subhanahu wa taala ka bërë këtë firmë që i ka Ramazanit për herë të parë, që njerëzit i bën doshlir, një lloj marketingi, ja ka liruar që ai shumë lehtë me qenë humanist, ja ka liruar që ai shumë lehtë të mohoj tek Allahu me ibadete të ndryshme, ja ka lejuar që ai shumë me qenë i afër me të tjerët, se e ka bën një lloj marketingi që njerëzit të firma tjera ta ndryshojnë. Por çka bën këtë vetëm e vetëm që ti afrojnë njerëzit të ta dim se është ndryshues. Allahu subhanahu ta ndryshon dorën tonë. Do të ndryshojnë që të Ramazanit, ta ndryshojnë ti bën dëshlir. Një lloj marketingi ja ka lirë që ai shumë let me qenë humanist personalitet. Ka lirë që ai shumë let nëse e ka ndryshuar gjendjen tonë ndryshme. Ja ka lirë që ai shumë me qenë afër me të tjerët se e ka bën një lloj marketingi që njerëzit të firma tjeda ka mund rishonjë të këti është shej që Allahu ti ka falë gjunaet edhe me vetë pranimin e një veprë stil madhështore që populata me gjithë qete kanë pranu këtë vepër që njerëzit të falin namazin e bajamit dhe ambjent të hapin, kjo jep me kuptu se njerëzit kanë ndryshuar. Nuk jonë si kurse ata të cilët kanë qenë para Ramazanit, nuk jonë ata konservator si kurse që janë njerëzit konservatorë që nuk dojnë ndryshime. Kjo i bje se me të vërtet ka ndikuar Ramazani në zemrën tonë dhe nuk je prej atyve që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju ngjit hunda për tokë një personit i cili e zën muajin e Ramazanit edhe nuk i falen mëkatet. Atë shpresoj se të gjithë të cilët e kena kaluar këtë muaj të Ramazanit me këtë ndryshim, Allahu na kishte falë të gjitha mëkatet. Në kishte pranu të gjitha veprat, në kishte shpëtu prej zjarmit gjenemit, në kishte regjistru në regjistrin që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në çdo natë Allahu regjistron njerëz që do të shpëtojnë prej zjarmit gjenemit. E lusim Allahun subhanahu wa taala që asnjëri që ke marrë në këtë vend tubim nuk na kalon Allahu që nuk na ka regjistruar në regjistrin e tij deri në natën e fundit edhe tani në ditën e fundit të këtij muaji të çejtit të Ramazanit. Me këtë ndryshim elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu na bën që të vazhdojmë me veprat mira në humanitet, me ibadet, edhe me afërsi mes njëri tjetrit, edhe pas ditë sotit e lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të falë mëkatet tona, na pranon veprat tona dhe të na shpëlon me më të mirë shpërblime. E shvizoj rasin edhe njerë që tu arroj këtë thjesë madhështore për hajrë, inshallah me shumë të mirë dhe me shumë bereqete. Allahu në asjel edhe në bashkon. Më kuli ka u liha dhe ustak të vëllari, u alikum, u Çdo krijes që mbot frimon, çdo gjallës që ekziston,
çdo gjë që jetën shijon, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriqojnë, ja Allah të madhërojnë. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Edhe lullet kur lullzojn, edhe mani kur gjellrojn, dhe bimbini kur këndon. Edhe lullet kur lullzojn, edhe mani kur gjellrojn, dhe bimbini kur vetëm. Edhe lullet kur lullzojn, edhe
mos më shumë lutje. Allah.
ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وهو سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Falënderime dhe lavdërime të takojnë Allahu Gjellëshanuhu, lavdë të cilë shtanë begatit e tia dhe i banë të mjaftësh me mirësit e tia. O Zotë, nuk kem shprejhe me të cilën mund të lavdërojmë ti, tia si që ke lavdruar vetën dhe si që meriton madhërija jotë. Të ndërruar lezër, besimtar, qytetar të Tërnovësit, gjithë ata të cilët janë prezent dhe ata të cilët nuk janë prezent, përfitoj nga kjo rast, t'ju përshëndes dhe t'ju uroj këtë fjestë të madhe, fjestën e Fitr Bajramit, këtë fjestë siç e quajnë edhe me laqet, Yawmul Jaize, dita e shpërblimit, ku në këtë fjestë për pesë besimtarve që marrin pjesë sot, që kanë krijuar një vepër të madhe, marrim pjesë në mesin ton edhe me laqet, banorët e qiellit, të gjithë janë sot prezent, duke u përshëndetur, duke na përshëndetur për hir të kësaj feste të madhe, festës së mëshirës, festës që u kri muj i begatuar, ku qëllimi i këti muj ka qenë, që thot Allahu Gjellëshanu, qat aflaha man tazakka wa dhakara ism rabbih fa salla. Kan shputua ta njerëz se cilët e kanë pastruar vetveten, kan shputua ta njerëz se cilët e kanë ngrit veten në shkallën siç kërkon Allahu xhallashanu që ta realizojm shkallën la'allakum tattaqun, ndoshta do të bëheni të devotshëm. Qëllimi i të gjitha përpjekjeve tona që ka qenë, gjitha aktiviteteve, punëve, angazhimeve të pandara, bashkimi, uniteti në ibadete, lutjet, gjitha ato që i kemi kri, inshallah Allahu Gjellëshanuhu në ka pranu, në ka bo kabul. Lezër të ndërruar, sot për neve me siguri është ditë gëzimi, dhe Allahu Gjellëshanuhu e ka shpallë këtë ditë për hirë tonin, për hirë të njerëzimit, për arsye se në përmes agjerimit këti ibadetit gjigan, këtë program që Allahu Gjellëshanuhu ja ka zbrit njerëzimit, e ka bë që njeri u gjatë një muji rresht të jetë aktiv, dhe të veproj pandër prerë me qëllim që të ngritet në pozitën si njeri, në pozitën si drejtues i kësaj bote, në pozitën më të lartë që i ka amanet gjitha çka ekzistojnë në këtë planet. Njeriu si zëvendësi Allahu Gjellëshanuhu në tokë, Allahu Gjellëshanuhu e ka obligu me ullheq bimën, me drejtu njerëzimin, me drejtu gjithë shka që ka ekziston, dhe të gjitha gjallësat, gjithë kjo natyrë pret prej njeriut. Wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, dhe Allahu Gjellëshanuhu në Kurani Kerim i porosit njerëzit, mos bani rrëmuj, mos prishni, mos e prishni rendin në tokë, pasi që Allahu e ka vendos në mënyrë të përkrierë. Dhe njerëzit, si njerëzit me ndikime, interesash, prej ignorancës, kanë ranë kurthën e gjallit, dhe po mundohen që këtë tokë me shkatru, me prish, njerëzit më smilon të qetë, njerëzit mi bo
që mos ta ndim vetën si njeri. Mirë pa Allahu Gjellëshan vë Gjellëgjellalhu, nga mëshira e ti, e që edhim se fillimi i Ramazanit ka qenë rahmet, au veluha rahme, dhe rahmeti Allahut nëse vendosët që Zotit në shpërblen me ketë cilësit të madhe si besimtar, atëhere bota e merë kahjen dhe drejtimin e duhur. Por, për me ardhë ne vlezër të nderuar, duhet ta kuptojmë një, kuntum khajre ummetin ukhrijet lin nas, Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellalu ka thonë Kurani Kerim, ju jeni populli i zgjedhur në mesin e njerëzve. Mirë po, të zgjedhur jemi kur mundohemi që ta vendosim, mundohemi që fjallën Allahu ta vendosim tokë, njerëzve t'i japim frymëzim për një jetë më të mirë, për një jetë më të qetë, për një jetë më të lumtur, sepse vetëm programi Allahu Gjellëshanu është ai i cili mundet njerëzimin me fut në paqë, mundet njerëzimin me fut në bashkim, mundet njerëzimin me drejtu ka duhet. Të nderuar vëllezër, sot është ditë e madhe, ditë e shpërblimit, ditë e fitores. Ditë e fitores për shkak se ka arritë në përmes këti mujit njeri u më këthi në identitetin e vetë. Ka arritë njeri u gjatë gjithë i badeteve, punëve që ka bë, që ka qenë mesin e vlezreve, ka arritë më bo njeri. Dhe Allahu Gjellëshanuhu e ka qëllimin në përmes fejes njerin me boj njeri. Njeri unë këtë krijes madhe, gigante, mi a këthi identitetin vlerën. Njeri unë me mendu, mi dhonë men njeri. Se bota pa men shkon poshtë. Bota pa men ka marë jetën e shumë e shumë njerëzve. Bota më pëmend, lezër, gjdo ditë bon nga tresa dhe shkatrime në tokë. Bota pëmend është e qëroditur. Pra ndaj Allahu Gjellëshanu në Kurani Kerim ka thonë, la allekum të fekkerun, të fekkeru, mendoni, logikoni, drejtonu, oju njerës e mengjes, që thrasni gjdo ditë për mengje. Pra ndaj lezër, sot ne kemë ditë feste si musliman. Kemi ditë feste dhe nuk duhet e të mos e përmendmi këtë të bim malështor. Mirë po, shikoni se si Allahu Gjellëshanuhu i ndreqë si endet. Këtë vend e kanë dhonë njerëzit e namazit, në kanë bo hedije para viteve, bile kërkesën që e ka bo mbasi islame, e ka bo komandanti i nderuar Ridvan Qazimi, leje e ka marrë për me hapë këtë stadion. Mirë po neve nuk në ka shku men kur, se vjen një dit do të në të bon. Kush në ka të bu? Në ka të bu ideali njerëzve që mendojnë për njerëz. Në ka të bu njerëzit të cilët sakrifikojnë për njerëz. Në ka të bu njerëzit të cilët janë vullnetarë dhe kanë dëshirë me mjellnit mirë, e që bereqeti shifët mas viteve, mi viteve, viteve. Pra ndaj vlezër, Lugina Preshevës, kur në ka qenë mankrisë që shosh? Për qëfar për thomë këtë fjalë? Për thomë se besimtarët që jetojnë dhe ne si shqiptarë që jetojnë këtu, na duhet me përfitu nga të mirat e besimit nga të mirat që ka mjell kimu i agjerimit. Kimu i agjerimit që ka pas qëllimin me mjell të njerëzit e që ka qëllimin besimtarë që jemi këtu në këtë vend, këtë trev të heshëm të mirë, e ka për qëllimin për me kriju personalitete me karakterë, personalitete
me bindje të fort, me ideal të fort. Kujt në Ballkan sot i duhet të krijohet një personalitet i cili në përmes besimit e di se kush është, çka është, çfarë qëllimi ka. Ma shumë se kujt sot në Ballkan i duhet një besimtar ose një qytetar që është i vendosur që të qëndroj në vendet, në trojet, pa marë parasysh se çfarë rrëmuje edhe në çfarë kalojmë. Prandaj vlezën, e falenderojmë Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu që tërnofësi vendi jonë gjithmonë ka sjellë bereqet, ka nxjerr individ, ka qytetar, ka njerëz të cilët historikisht kanë lënë vepra, por edhe të të lojnë. Është gjithmonë i ndezur ideali për veprim dhe pun, angazhim për me majt dhe me rujt këtë vend, këtë ambient. Prandaj e falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që na ka mundësu me dalë në fund të Ramazanit, me marë pjesë shpërblime që Allahu Gjellëshanuhu na ka caktu dhe na përgëzon, por ne nuk duhemi kur me harru se Ramazani kaloi. Ne si besimtar kemi nevoj, ki vend ka nevoj për pun, angazhim, veprim, humanitar, njerë të cilët e dojnë këtë vend. Shpesh e kemi thonë se këtë vend, këtë tokë, dikush e ka dhonë, e që ne tash po ulim i rahat. Këto varreza dikush i ka sakrifiku, i ka dhonë nga shpirti, që ne sot me i përgëzu vendet mos me pagujt. Këto xhamia i ka dhonë dikush, këto rrug i ka dhonë dikush, këto të mira dikush i ka sakrifiku, por shtrohet piqja ne si gjenerat, e cila jemi tash çfarë i pregadisim gjeneratës re. Prandaj vlezën, por mos me zgjatë më tepër, e falenderojmë Allahun Gjellëshanu, po ta dim se na pret puna, na pret angazhimi. Ramazani kaloi, dita sotimit kaloi, kam prit shumë e njeri që do të bjerë e shipë, Allahu Gjellëshanuhu, gjithmonë për hatër qytetarve të Tërnovësit, se këtu ka njerët mirë, ka njerët me ideal, ka njerët që Allahu Gjellëshanuhu ja pranon luqën, dhe tanë prokolla kemi pa shipë, Allahu Gjellëshanuhu që me rahmetin e ti në boni që me gjithat mirat. Prandaj ju përgëzoj me këtë ditë madhe. Faleminderit, inshallah Zoti na shpërblen. Elhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. La Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, gjithë mëshirëshmit, mëshirëbërësit. Lezër të nderuar besimtar, shfrytëzoj rastin e unë që uroj festën e Fitr Bajramit. Dhe këtu kam dalë për para që t'ju bëj një sqarim dhe rreth faljes namazit të Fitr Bajramit. Namazi i Fitr Bajramit i ka dy rekate. Së pari bëjmë niyetin, vendosjen për faljen namazit dhe pastaj marrmi tekbirin. Pas tekbirit këndojmë subhaneken të gjithë dhe pastaj i marrmi tre tekbire të namazit të Fitr Bajramit. Dhe i kthejmë duart në vendin e mëparshëm ku i lidhim në namaz dhe fillon imami me leximin e elhamit dhe sures. Pastaj shkojmë në ruqu dhe pas ruqyes shkojmë në dy sejdë i bëjmë ngritmi në rekatin e dytë. Në rekatin e dytë imami fillon me bismillahin, leximin e elhamit edhe një sure dhe pastaj
i mërmit së bashku tre tekbire të namazit të fitër bajramit. Dhe pastaj në tekbirin e katërt shkojmë në ruqu, thojmë tri herë subhanë rabbil adhim, ngritme nga ruqua, shkojmë për në sejde dhe i bëjmë dy sejde dhe qëndrojmë në etihiat. Këndrojmë në etihiatin, salavatet, duat, i japim selam në të gjatë dhe të majtë dhe kështu përfundon namazi i fitër bajramit. Lusim të madhin Zot që këtë namaz Allahu na pranon dhe të na shpërblen me shpërbimet e ti. Velhamdulillahi Rabbil alamin. Ju luti që ti drejtoni safet edhe ti plotsoni, të afroni ata që kanë ngjel mrapa të rreshtohen me këta që janë përpara, mos të rrinë distancë me safe. Allahumma salli ala Muhammad. Hes një bëk të parë dhe plëtsoni saj për që një. Plotsoni edhe një herë, ju porositim që të plotsoni dhe të drejtoni safet. A jemi tani gati? Ju lutem atyre mbrapa kur të kryjnë renditjen dhe të thonë se jemi gati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا الله والله الله أكبر ولله
Alhamdulillah, alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسادنا مولانا محمدا عبده وربيبه ومحبوبه ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم ما إمرن الله مشيروسيت مشربرسيت Lavdrimet, respektet i takojnë Allahut të madhruar. Ati i lutemi dhe vetëm prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Dëshmojmë se Muhammedi është rob dhe i dërguar i ti. Me të Zoti fisnikroj shpirtat tanë, ndriçoj rrugën tonë, udhëzoj mendjet tona dhe lidhi shpirtat tanë ndërmjet vete. Mëshira Allahu qoftë mbi familjen e ti të ndërshme, shokët e ti besnik, korrekt e të sinqert dhe mbi të gjithë pasuesi që ndjekin rrugën e ti me devotshmëri e paluhatshmëri. Të dashur besimtar, për çdo vit muslimant janë dëshmitar të manifestimeve madhështore dhe gëzimit kolektiv, dëshmitar të gjallërisë e vizitave të ndërsjella që bëhen në këto ditë gëzimi e feste dhe disponimi mbar popullor që mbreton me rastin e fetës së Bajramit. Muhammedi alayhi salam ka thënë, çdo popull i ka festat e veta, e festat e muslimanëve janë dy, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami. Të dashur besimtarë, e ne pasi që jemi pranë një feste madhështore të Fitr Bajramit, vlen që t'i themi disa fjalë rreth kësaj feste. Festa e Fitr Bajramit, ceremoninë e së cilës jemi mbledhur ta shënojmë sot këtu, vjen pas një muaj të tërë adhurimi dhe kontributi, pas një muaj sfidues për trupin dhe shpirtin, vjen pas një muaj të madhështor të Ramazanit. Fitr Bajrami ndërlidhet me fillimin e shpalljes së Kuranit, mision i të cilit është të udhëzoj, të drejtoj, të shpëtoj. Të na nxjerrë nga rrësia e mosbesimeve në horizontin e dritës së besimit. Pra e falemnderojmë Allahun, nga se na udhëzoi dhe na drejtoi. Në këtë ditë besimtarët falenderojnë Zotin fuqiplot, shprehin ndaj tij mirënjohjet më të thella dhe më të sinqerta. Të dashur besimtar, gjatë këtij muaji flijuam shumë gjëra, në shenjë respekti e adhurimin ndaj krijuesit të gjithësisë. Sot që nga agimi e mbar bota feston, miliona besimtar u drejtojnë xhamive për ta kurzuar këtë adhurim me faljen e namazit të Bajramit. Fytyrat e besimtarëve janë të buzëqeshura, nga se me përkushtim e ndershmëri gjatë këtij muaji ishin në adhurim të vazhdueshëm. I Madhi Zot nuk e humb mundin askujt. Ai do ta shpërblej për të gjitha ibadetet. Derisa besimtari e ka bë këtë bindje, a edhe në këtë ditë feste, pas agjërimit të këtij muaj të bekuar, reflekton dashuri, respekt, kooperim, unitet, ndihmë e bamirësi, solidaritet me shpresën e madhe se Allahu fuqiplot do të shpërlej atë. Në këto momente festive, ku do shtrihet dora mëshirës, kjo fjestë mbjell gëzimin e harenë në shtëpinë dhe zemrat tona, forcon dashurinë njerëzore. Fuqishëm na rikujton kujdesin që duhet të kemi për varfënjakët, të paaftit për punë, të sëmurët që edhe zemrat e tyre t'i mbushim me gëzim e harim. Të dashur besimtar, nisur nga kiparim, një muaj të plot e kaluam në agjerim, në përmjet të cilit u munduan që në vazhdimësi të jemi në kryerjen e të gjitha obligime që sjell agjerimi. Dhe sot, me të drejtë gëzohemi, nga se i Madhi Zot na bën të mundur të kryejmë adhurime të shumta që kanë të bëjnë me agjerimin. Falenderojmë Allahun që na mbajti në jetë dhe të gëzuar presim Bajramin, nga se kemi kryer edhe një nga obligimet kryesore të fesë sonë islame.
Muhammed alayhis salam thot, kush agjiron Ramazanin me besim dhe vet llogariqe të sinqert, ati do t'i falin gabimet. Festa Fitr Bajramit është një falendrim për kryerjen e suksesshëm të muajit Ramazanit. Ramazani dhe agjerimi nuk janë adhurimi thjesht, ato në vete ngërthejnë një thesar të çmueshëm mirësish. Për këtë është e nevojshme që të dëgjojnë qartë dhe fuqishëm këto mesazhe të Bajramit. Vëre veten si peshoj të marrëdhënies me tjetrin, dëshiroj vëllait atë që dëshiron për vete. Mos mendo për vëllain atë që nuk mendon për vete. Mos e fshet të mirën e vëllait tënd, sepse ai nuk do ta fshehë tëndën. Bëhu mbrojtës i vëllait tënd. Bëhu mbrojtës i vëllait tënd, dhe ai do të bëhet mbrojtësit. Përveç obligimeve, vepra më e dashur te Allahu është ta gëzoj vëllain e vet. Nëse mendon të flasësh për metat e tjetrit, përkujto të metat tuaja. Cilësitë më të mira janë të përsëritësh lidhjet e ndërprera, farefisnore. Ti dhurosh atij që të ka lënduar, ta falësh atë që të ka bërë padrejsi. Besnikëria pasuron, tradhtia varfron. Zot i mëshirshëm, na bën që vetëm ty të shërbejmë, të largohemi nga mëkatet, të flasim të vërtetën, të mendojmë mirë, të bëjmë vepra të mira, të ruhemi nga haku i huaj. Zot i mëshirshëm, na jep diturit të dobishme, mos në lejët të na mashtroj suksesi, por as mos suksesi të na dëshroj. Zot i plot fuqishëm, nëse na merë pasurin, na lërë shpresën. Nëse na jep sukses, na jep fuqi dhe dëshirë ta mposhtim humbjen. Nëse na merë begatin e shëndetit, jep në begatin e besimit. Zot i gjithë mëshirshëm, na mëso që toleranca e shkala më e lartë e fuqis, ndërsa dëshira e hakmarrjes shenja e parë e dobësisë. Zot i drejt, kur gabojmë ndaj njerëzve, jep na fuqinë e kërkim faljes. Ndërsa kur njerëzit gabojnë ndaj nesh, jep na fuqinë e faljes. Zot i madhërisëm, nëse ne të harrojmë ti, mos na harro ti neve. Kjo ditë e shënuar e Fitr Bajramit, le të na kthejë vet besimin, shpresën dhe besimin në sjell, në mesin tonë të zhduket frika, xhelozia dhe xelia. Shoqëria të kthej vetë besimin, se si të punoj punën e ti me ndërgjegje dhe përgjegjësi, dhe të kuptojmë që fshehtësia e suksesit në këtë botë është besimi i sinqert dhe vepra fisnike. Elus Allahun e larsuar, që të na mëshirojë në këto ditë feste, na pranov çdo adhurim që kryejmë për hir të ti, na forcov besimin, na përforcov gjithmonë në rrugën e drejtë. Allahu ju nderoft dhe ju falenderoj dhe u jam shumë mirënjohës për pjesëmarrjen dhe dëgjimin tuaj. Me fat dhe urime ju qoftë festa e Fitr Bajramit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. والحمد لله رب العالمين الفاتحة.
Zonë, e më zonë, më shkribit. E jemi, o, e jemi. Hajde, e zonë, hajde. I vini. Sot është bërë falja e namazit të Fitr Bajramit këtu në stadiumin e Tërnovcit. Çfarë do na thonë edhe çaj dhe si cilët janë emocionet të uje gjatë ditës së sotme? Është ditë e madhe. Dhe ju vetë pas në rotet, ju është ajo friga se e shiu se mos më shta do të na shihni mirë, po alhamdulillah. Ka shi Zoti dhe u pri kjo vetëm se tash filloi të rivon kapak. Mirë, po është një ditë e madhe po vëmë për herë të parë në Tërnovc. Po ndoshta më thonë edhe një vim që fanët Bajramin në ambient të hapur, kështu siç është falë sot tek ne, dhe ishte një ditë gëzimi edhe besimtarët ju përgjigjen gjithë ftesës, sidomos të xhamati i tre xhamive në Tërnovc, dhe kështu që është falë ashtu siç më mirë, dhe unë i falenderoj, mos të harroj të i falenderoj këtu iniciuesit e këtij organizimi të manifestimit të Fitr Bajramit, që kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, që 3-4 apo një javë vetëm se janë duke përgatitur terrenin apo skenën, dhe kështu që ato e kanë meritën më të madhe. Pastaj gjithashtu i falenderoj edhe imamët e nderuar që ju kanë përgjigjur ftesës, po edhe xhamatin e nderuar, dhe unë me këtë rast ndjenjë njësi të madhe që të gjithë besimtarët ku janë t'i uroj këtë festë të madhe, duke e lutur Allahun xhashanu që sot në këtë ditë edhe ditët e ardhshme të mbretëroj paqja, siguria dhe toleranca mbi familjet e gjithë besimtarëve. Po shvesim për asot është bërë falja e Fitr Bajramit këtu në stadiumin e Tërnovcit. Ju ishte edhe njëri prej atyre xhollarëve që ligjëruat në këtë ditë madhështore. Çfarë mund na thoni edhe kësaj edhe ndjenjën në këtë ditë së sotme? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu më shpëton, më shpëton, më shpëton.
dhe gjuhë, si stafi organizatë, stafi që e përmonin se e përmonin me përsiat të programeve në rëndre për shkrejtë në këtë emision, në këtë ditë madhështore, në këtë ditë festës që në që shpa konsumimin në përgjësonë, në shumë në sëmonën, në përgjësotë, në shumë në sëmonën, se virisht në ditë mirë vetën, për arsijë se në këtë në Ramazanit, njerëzit të sërëmë Poi va bene, si vuole facendo una lista, c'è un po' di una sanzione, che tipo di sole, corpo, c'è una nostra linea, è un genio di passione, scultura, da un po' di tutto il bisogno di merci, da un po' di lavoro, che è questo, che è tutto per i romani, che può scordare, che si dice, che è sempre, che è una pièce, ma non è una mossa per i romani, che è una mossa per i romani, che edhe njëri përgëzëj dhe të tri që të nëmërë në sërtivën për organizimin e këtërinës e namazit e rëmë në falje të hapur dhe falje të qenë shumë e organizuar dhe të qenë shumë e mirë e kështu që edhe një falendron të qenë për të tri në sholda zote i e pëshëndet dhe gëmet për herëve qera që të organizimin të njëtën të tjetë e kalim si o shumë. Pra sot është bërë falja Fitr Bajramit tu në stadiumin e Tërnosit, me qëfar përshtifje është pëndani nga kjo ngjarje madhështore që u zhvillua sot në fshatin Tërnos? Po faleminderit, kjo ditë e madhe, ditë gëzimi, ditë me siguri se edhe kjo organizim ja dha atje honën e vetë, për herë të parë një organizim Tërnos, dhe me thoni linjen i ka dhonë diçka të re, dhe me siguri kjo në ka dhonë edhe diçka një lidi me këtë. Prandaj, ne shpresojmë se edhe Ramazan e qera, edhe ditë e qera, të jemi në parë që që kemi qenë sot, edhe kjenë një model për të arshtë në besimtarët. Të nderuar televizioni Spektri, të nderuar vëllezër dhe motra, këto është edhe fundi i programit të radio televizioni Spektri, i cili ka bërë sot me rasin e Fitr Bajramit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi ju. Pra faleminderit edhe një herë për vëmendjen që na ndoqët gjatë gjithë këtij programi.